Teksa ndërmjetësi Knut Fleckenstein u largua me optimizëm nga Tirana, takimet e të deleguarit tjetër të Parlamentit Evropian Eduard Kukan me krerët e politikës në Shqipëri do të jenë vendimtare për gjetjen e pikave të përbashkëta mes mazhorancës dhe opozitës në mënyrë që të jepet fund krizës politike disa mujore. Eduard Kukan ndalet në Tiranë për një seri takimesh intensive, ku të parin do ta ketë në orën 8 me kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha, në orën 9 me kryeministrin Edi Rama dhe në orën 10 me kryetarin e Kuvendit Ilir Meta. Kjo është përpjekja e fundit në serinë e takimeve shumë ditore të dy europarlamentarëve për të pajtuar pozitën dhe opozitën në mënyrë që të rikthehet normaliteti politik në vend. Sinjalet pozitive për një marrëveshje të mundshme kanë ardhur nga të gjitha krahët dhe në funksion të kësaj pas shumë kohësh mungese. Kryetari Demokratëve Lulzim Basha ka thirrur në orën 13 mbledhjen e grupit parlamentar dhe të aleatëve për të diskutuar mbi marrëveshjen me mazhorancën, për të cilën dhan garanci edhe ndërkombëtarët. Burime e pranë së Lisë Blu bëjnë me dije se kryetari Basha do të njohë deputetët me të gjitha diskutimet dhe negociatat, si dhe do të merret vendimi përfundimtar për të kthyer në parlament më 24 dhjetor, kur është edhe seanca e fundit për këtë sesion, duke mbajtur në këtë mënyrë në jetë edhe mandatet e tyre. Termat e marrëveshjes mes mazhorancës dhe opozitës konsistojnë në zbatimin e vendimeve të gjykatave dhe më rëndësishmja, hartimi një ligji për dekriminalizimin e parlamentit dhe të gjithë institucioneve shtetërore. Prej datës 1 korrik, pas dhunës së ushtruar ndaj deputetit demokrat Gen Strazimiri, Partia Demokratike ka bojkotuar jetën parlamentare.